Plot njerëz e mohojnë mas në të kalumin e vetë edhe thojnë, unë e kum menu që e kum dasht, po se kum dasht. O bëdi që se përpara i ka thonë ti e dashnia e jetës teme, mas ne del diku tjetër edhe thot jo, kum menu që kum dasht, po se pas na ditë që shka është dashnia. Ti s'ki me ditë kur shka është dashnia. Se gjithmonë thash je në kërkim që asaj dashnis ideale. Po, në momentin e caktun, në kohën e caktune, që ajo kon dashnia jote, që ajo kon që aty të ka mungu dhe që ato çka ki ndje. Tash me një moment caktun ti mujnë me të ndru komplet rrethanat, mujnë me të ndru komplet nevojat për emocione, për çka do, edhe normal që të ndron. Shpenzohet një dashuni, ndoshta të vjen një dashuni tjetër, e çka po di gjë A shpenzohet në fakt dashnia, Valan? Shpenzohet, po. Shpenzohet dashuria. A shpenzohet dashuria me? Jo. Nuk shpenzohet. Lule, a shpenzohet? Unë mendoj se dashuria vërtet nuk mund të shpenzohet, edhe me dashtë nuk mund është me shpenzu në qofse. Ha? Është ajo vërteta, edhe s'mund të themi nëse jo me dashurume në qofse ty me gjysë goje, po.